Do t'jelo në emisionin Familia Jon do të flasim për alergjit, në veçanti për polenin. Kur fillojnë simptomat e kësaj alergjie, si trajtohet, kur duhet ta marrim vakcinën kundër alergjisë, e shumë çka tjetër do të flasim në studio me doktor Dugagjin Zogaj, alergolog. Ekziston një kohë shumë e gjatë e paraqitjes poleneve dhe për fat të keq ka pacientë të cilët kanë alergji në disa përfaqësues të ndryshëm që faktikisht aty në nuk ju nalet zullumi prej shkurtit e deri kashtatorit e tori. Mësoni vetit e ujit nga gazetari Shëndrit Lumi. Erida Blini kësoj radhe na vinë si magjistar të vegjël. Nuk u zhin gatuajnë palpetat të mbushura. Takohemi të djelen në ora 17 në Kanal 10.